Tragedia 9 janarit vijon të hap plakë të familjarëve të viktimave dhe gjithashtu të prodhoi hasmëri mes atyre që kërkojnë drejtësi dhe atyre që këmbgulen, që asnjëherë të mos zbardhej e vërteta e ngjarjes ku humbën jetën 28 persona. Nikol Mhillaj, kryetari kësaj shoqate dhe njëkohësisht baba i njërit prej viktimave, është sot në proceset gjyqësore me i shefin e policisë që shërbente aso kohë në Vlorë, ndërsa quan situatën të stisur dhe pa argumente ligjore. Ai akuzohet për armbajtje pa leje për disa granata të gjetura në distancë me banesën e tij, ndërsa për to kishte vënë në dieni po këtë shef policie. Kërkoj që seanca gjyqësore të bëhen në praninë të medjave, meqense ndaj meje është ngritur një akuzë politike nga Alfred Sena, ish shefi policisë Shkodrës, për të më dëmtuar imazhin tim si kryetari shoqatës 9 janarit 2004 dhe për të më mbyllë gojën që unë të mos të flas më për 9 janarin 2004, ku vdiqen 28 njerëz dhe djali jam me ta. Duke rënë pre e rrjetit trafikanteve të qenieve njerëzore, ku rrjeti përbehej nga oficerët e policisë shtetit që nga Shkodra deri në Vlorë. Alfred Sena ishte shef policie në Shkodër në atë kohë, pasi unë kam qenë i detyruar të publikoj këto dokumenta zyrtare shtetënore në media për të zbardhur tragjedinë. Alfred Sena këtë akuzë e ngriti për hakmarrje se unë ja kisha përmend emrin disa herë në media e kudo për të dëmtuar atë si oficer policie, për mua dhe 30 familjet e tjera ai ishte kriminel. Në atë zonë ku jam unë, kanë qenë shpërndarë materialet luftarake kur u thyen repartet, kudo, në për rrugë, në për ferra. Unë jam 66 vjeç dhe nuk me ka thirrur asnjëherë policia për shkelje të ligjit. Përkundrazi, unë kam kërkuar gjithmonë zbatimin e ligjit dhe drejtësinë. Nikol Mhillaj kërkon nga trupi gjykues, i drejtuar nga gjyqtari Arben Zefi, që seancat të zhvillohen në praninë të medias në mënyrë që të jenë transparente, sulmi ndaj tij si hakmarrje personale ndaj denoncimeve të vazhdueshme që i ka bërë kupolës së policisë së shtetit.